Zyrtarët e Beogradit thanë si janë identifikuar dhe 20 personat përfshirë në sulmin në bi qendrat e votimit në verinë në Mitrovicës me tre nëntorë, deri po votoj për zgjidhet komunalit Kosovës. Ata thanë se sulmusit janë kryesisht pjestarët organizatave djathtiste nga Serbia që këshin hyrë në Kosovë me tre nëntorë për të ndihmuar grupet politike që kundërshtojnë përfshirën e Serbë në zgjidhet e Kosovës. Votimet në virit Mitrovicës u dëmtuan nga incidentet në ditën e zgjedhjeve kur personat maskuar ndërhyn dhe shkatruan kutitë e votimit duke detyruar largimin e komisionit të zgjedhjeve, vëzhguesve dhe personelit të misionit organizatës për siguri e bashkëpunim në Evropë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve vendosi e zgjedhjeve në ato qendra dhe caktoi 17 nëntorin datën e votimeve për 23000 votues të regjistruar në zonë. Autoritetet serbe thanë se do të veprojnë kundër gjithë personave të përfshirë në veprimet e dhënshme të trenëtorit, ndërsa ministri serb Aleksandar Vulin përsëriti sot kërkesat dhe i tuar pranisë ndërkombëtare në Kosovë që të garantojë sigurinë për qytetarët në Mitrovicën Veriore gjatë procesit të rivotimit. Mishnarodna zajednica mora da prepozna ko su ti ljudi koji koji čine nemire, ko su ti bashkësia ndërkombëtare duhet një një të, të njerëzit që nxisin trazira, kush janë ata njerëz që sillen në mënyrë të paqitetruar dhe rrezikojnë të drejtën e të tjerëve, thaj gjatë një vizite në Veriun e Mitrovicës. Qështja zgjedev në verim në Kosovës si ishte teme dhe në bisedimit e i javës që pëllën pas në dërmjet kërë ministrave të Kosovës e Sërbis, Ashim Thaci i Vica Dacic, cili të pajtojnë që të respektojnë vendimet e komisionit që të zgjedeve për zgjidin e situatës e kryuar në veri të Mitrovicës pas dështimit të zgjedeve në tri qendra votimi. Përfshirja komuna veriore me shumit sërbe në gjiret komunalit Kosovës ishte pjesë e marveshës arritur në muajnë prilë në dërmjet Prishtines dhe Beogradit për normalizimin e mardhenjive në dërmjet të dyja vendeve që aspirojnë integrimet evropiane. Pas gjedeve pritet kërimi bashkësisë të komunave sërbe që si pas marveshës do të gëzojnë një shkall të gjërë autonomie. Si pas rezultateve të deri tashme në komunat me shumit sërbe, aktualisht është duke u dhe që tashme ka fituar për shtetin komunal nisma qytetare sërbe e cila gëzon mbështetjene Beogradit. Për zërinë Amerikës, Besma Vazi, Prishtin.